Jeta private e këngëtarit të njohur Blero po vazhdon të ngjallë kureshtin e fansave. Teksa javët të fundit u përfol për ndarjen e tij nga partnerja, ai më vonë zbuloi se dyshja janë ribashkuar. Por këngëtari nga Mitrovica nuk ka zbuluar ende identitetin e saj, duke postuar në rrjetet sociale vetëm detaje të vogla. Ndërsa së fundmi ka zbuluar më shumë se çdo herë tjetër, duke ndarë një foto ku ajo shihet më kurriz teksa gatuan në kuzhinë. Dashuria është kur ajo gatuan, ka shkruar Blero në mbishkrimin e imazhit. Mbetet të shihet në vazhdim nëse këngëtari do të vendosë të zbulojë portretin e vajzës që i ka rrëmbyer zemrën. Kujtojmë se Blero kohë të fundit është përfolur për një ndarje me partnerin e tij, duke shkaktuar një reagim të ashpër edhe nga publiku. Për posë Kiarës, duke si Luizin tani e tutje do të shëgjëroj edhe një grua tjetër në për koncertit e ti, dhe bëtë fjalë për as me pak e as me shumë se nënën e ti. Kjo e fundin, mbrëmjen e djeshme ka ndjekur për herë të parë nga afër djalin e saj duke performuar një nga klubet kryeqytetit. Në një fjalim të shkurtë para publikut, Luizi u shpreh se ndihej tepër i emocionuar, dhe shkak për këtë ishte pikërisht nëna e ti. Era poi si capo un nonno e medurnia, comunque. C'è una passata zvone anche. Ma lo so. Këngëtarja 35 vjeçare së fundmi është faqur në shumë koncerte. Megjithatë, para dhe pas çdo shfaqje të saj, Adele është e brisht. Sipas një raporti të Daily Mail, ylli ka aq shumë emocione të përzierë gjatë koncerteve të saj, sa nuk mundi kontrolloj ato. Si pasoj, ajo përfundon duke qarë dhe para dhe pas çdo emisioni, si zbulohet nga një burim pranë saj. Adele përjeton një sër emocionesh gjatë performancave të saj. Publiku i saj mund të mos e di këtë, por këto shfaqje janë aq të rëndësishme për të, sa ajo qan çdo herë para dhe pas performancës së saj. Madhësia e spektaklit dhe suksesit të saj është aq mbreslënës, saqë ajo qan para dhe pas çdo shfaqje, tha burimi. Adele do të publikojë një video në lidhje me koncertin e saj të zgjatur së fundmi në Vegas, dhe burimi nga Koloseum shtoi se kjo do të bëjë që edhe shumë fansa të dëshirojnë ta shohin atë live. Modelja e njohur Arbenita Ismaili është emri më i përfolur i mediave rozë këto kohë. Ajo ka postuar në Instagram disa foto ku shihet një ndryshim drastik në pamjen e saj. Shihet me flokët e prerë dhe ngjyrë të bardhë dhe me sa duket kjo i ka pëlqyer modeles, duke u përpjekur të më bëjë të pres flokët dhe të zbardh, ka shkruar ajo. Arbenita dhe Fero duket si i kanë dhënë fund lidhjes së tyre të dashurisë. Ndonë si janë prindër të një fëmije, kanë vendosur që të ecin në rrugë të ndara, pasi ky i fundit e ka dhunuar këngëtarën. Pas dhunës u ushtruar ndaj saj, Arbenita është larguar nga banesa ku bashkëton me Ferën dhe vajzën e tyre dhe ka bërë denoncim në polici. Ndërkohë, pasi gjykata dha masën e sigurisë së arrestit më burg ndaj tij, Arbenita reagon në rrjetet sociale ku shkroi: "Ju faleminderit për kujdesin dhe mbështetjen. Unë dhe Nina jemi mirë. Unë besoj në drejtësi." Në një intervistë të para disa ditëve, Aurela Gaci u pyet për një bashkëpunim të mundshëm me Luizelin. Në përgjigjen e saj, Aurela la të kuptohet se nuk kanë bashkëpunim në plan, teksa shtoi se gjërat e bukura zakonisht nuk lindin në hove të mëdha. Kjo deklaratë mori një hov të madh në mediat sociale. Vetë Aurela ka reaguar sot në një status të gjatë duke shkruar se deklarata e saj është transmetuar keq, dhe ajo është përdorur për klikime. Nuk ka faj njeri, fajin e ka mund që ja përgjigje. Për lajmin titullin e pas ka bërve Top Channel, sigurisht na shohin si klikime, se çfar sa joj në kuris të kuj s'ka problem për ta. Sot u ktheva në Tiranë dhe shumë vonë pas titullin e bërë në webin e vet Top Channel, e ndërruan basi kontaktova, vini re, o zdo çfar ndodhi në këtë vënd, vetëm nga një titull ka rem, nuk e di, nuk kam fjalë. Dëgjoni atë që kam thënë. Kam dhënë respekt dhe vetëm kaq, madje kam thënë se unë bëj bashkëpunim për shef e jo për famë, apo nuk kuptohet mirë as kjo. Ai talentin e ka pasur dhe më parë dhe mund të ndodhë një bashkëpunim dhe pa patur këtë zhurmë. Unë e vlerësoj zërin dhe për famë, me shumë respekt se kaq prapë nuk di. Jeta vazhdon, ka përmbyllur këngëtarja.